Jemi rikthyer dashumi kësaj radhe me dy peshat më të rënda, por të cilat nuk duhen paragjykuar. Ata janë Denisi dhe Edi. Përshëndetje, çfarë mirë se erdhët. Namë, çfarë bën ai gjë? Jesh mama, çfarë më bë? Si ka qenë? Tyra kitarës. Si ka tyra kitarës? Dhe fillë kitarës ti me? Po. Patela. Si ka qenë kjo javë çuna? E lodhshme? Jo. Ai lodhshme nuk, për flas për veten, mm-hmm. Një fjalë. Duke nisë që nga java parë ishte fillim me dhimbje, ti ditë në shpatla, mm-hmm. Dora, këmba, java dytë ishte më e mira, dhe në gjithë trupi nuk ditë për qita koshme për para. Mm-hmm. Dhe treta? Kurse kjo dhe treta ishte shumë mirë. Nuk... Tashme ju ka ikur praktikisht çdo dhimbje muskulare që ju kishe dhe ndiheni shumë herë më mirë. Njëta që vlen dhe për ty, a kam përshtime? Për muskuj top, që është ke gjurë problemi. A, po, se duhet ta prekim pak edhe këtë pjesën. Ju keni pasur një sfidë këtë javë, të cilën nuk është se e keni superuar, duke qenë se keni qenë jeni dhe dy personat më mbi peshë në grupin tonë. Sa kate gjithë, Denis? Gjitha 9 kate. Me fjalë, thash, të ngjisat ngjis, pa e vra gjurin, me se i bi që të bëja të dhe të ripas servitër. E, kuptaj. Ndërkohë ti e di problemin që... Po, e di e problemin ti dhe nuk e sforcova vetën fare, sepse do e që të bëja vazhdimësinë e dietës dhe të servitjes bashkë. Që më shëndërpërin se për asë moment. Gjurin t'i e ke dëmtuar, më ke thënë vite për para, apo e? Po, para 2 vjetër që e kam dhërë. Para 2 vjetër. Edhe shto edhe peshën pra për saj dhe bënë gjitha bashkë. Normalisht, doktoresha, në momentin që ne kemi një problem të pakten me këto ligamentet, me lidhjet, dhe në rrasë në konkret si që ka Denisi me gjurin për peshë, kam përshtypin që ndikon. Në ashton akoma dhe më shumë problemin, apo e? Pa tjetër ndikon për keq, sidomos në qofse ke bërë një dëmtim, pra e ke provokuar kartilagon, do nënë kërcet rreth gjurit që të hipertrofohen në momentin që ne dëmtohemi, plus që ka ndikuar dhe peshat dhe të këta ka shumë patologji që mund të zhvillohen, por e para është skleroza ose skleroza që bëhet nga mbi peshat. Ndërkohë, Edvi, për ty si ka qenë gjitja e kateve? Unë shkoj degi e 10, kjo është për të prej 4. Dhe unë dëmdova të gjenin. Ti ja ke kaluar ndërkohë ati, dhe? Denisin. Bravo. Ska shumë lidhe është ka lidhe, njëte, po. Kesh dëmdova vëllë në time, jo të regu i zjuti. Pse edhe ti u vrave? Unë dëmdova gjurën, gjurën që kam pas të vrave të kosh. Do më thënë, edhe ti e ke pasur gjurën të vrave, dhe në momentin që ju vendosin në një sfidë, rezikoni le themi të ju rikthehen dëmtimet e dikush. Pak një qikë që s'bo masë në zemi asë i gjo, pa pritur ishte... Yes. Ne se kam shtypin që një gjithja shkallëve nuk ka nevoj për në zemi, në zemi është rrugës, apë... Më ka didhja, jo, për shtë shtërëm që të bësh, dhe si që të bësh dhe në zemi është. Edhe në qësë është bësh 10 pompa, dhe pasaj t'i kyqin. Që më ka nëfë që ka i kyqin. Të deli edhe kyqin? Jo, nuk deli, po e kam vra. Qëfar sugjerohet në këtë rast, doktoresha? Në rastet që ne kemi probleme, le themi me ndonjë dëmtim të vjetër që mund të na riktheje, qëfar duhet bërë? Faktikisht, Edvi ishte në dijenit të dëmtimit që ka pasur më përpara dhe bëri një grafi ditën e nesërme dhe thjesht grafia tregoi patologjinë që ne e dinim që ishte osteoskleroza. Dhe nga pesha, faktikisht, tek indet kërcore formojnë edhe disa zgjatime rreth rrotull. Dhe ato janë të cilat shkaktojnë dhimbjen. Dhe pa diskutim që ajo është nga pesha, por në momenti që ata fillojnë dhe dobësohen, në qoftë se bajnë një dietë e cila ka shumë omega 3, sepse edhe kartilago dhe kocka, në momenti që ne dobësohemi, siç bie gjithë pjesa dhjamore, dhe ato tentojnë që të humbasin përbërësit e tyre. Kështu që pa tjetër që këta janë duke marrë një dietë me omega 3 shumë të lartë, pra ndaj kemi zgjetur dhe keto, kjo është një arsye tjetër, dhe duhet të suplementojnë. Dhe unë mendoj që djemët pa tjetër që duhet fillojnë të marrin suplement me kolagen. Kolageni është ingredienti kryesor i cili shkatrohet në qelizat, qoftë kur ne bëjmë një stërvitje, qoftë nga mbi pesha, qoftë nga plakja, pra kolageni është ai që është përgjegjës për rrudhat në fytyrë. Fjore. Është një pjesë përbërëse protein e cila është në çdo pjesë të trupit, në flokë, në thonjë, por është shumë edhe tek qelizat e indit lidhor. Dhe indi lidhor përfshin jo vetëm lëkurën, por përfshin edhe kërcet, edhe kockat të kshumë rrat. Kështu që unë kam sjell faktikisht djembe disa suplemente që i përdorim, i kam dhe të këzyra e Fit Foodit, janë të firmës Dran Sanvi, është një firmë shumë e mirë spanjolle, të cilën vetë e kam përdoru prej shumë kosh, sepse dhe unë kam pasu një dëmtim të këgjuri prej squatit
dikur, dhe në atë kohë kur unë jam dobësuar, nuk kam përdorur suplementim. Dhe ende vuaj atë pjesën, kështu që vendosa që t'ua integroj, jo vetëm dy djemve, por edhe konkurentëve të tjerë, në pjesën e përditshme të jetës. Si që mund t'a shikoni, tubeti i parë, që është i kuq, a i është për dëmtimet akute, pra ose o gjeli. Për shembull, tani djemt që kanë gjurin të vrarë, le të themi, që kanë një inflamacion akut në të gjitha indet, mund ta përdorin gjelin për një periudhë 2-3 javore derisa ata të rikuperojnë dhe të mos ndjejnë më dhimbje. Suplementi dytë është kolagjeni, i cili është miks bashkë me kurkumin, që është një erës, është me magnez dhe me gjithë vitaminat e nevojshme. Ai është një suplement që mund të merret vazhdimisht, jo vetëm kur ke një dëmtim, por edhe nga sportistët, nga ne. Është thjesht një suplementim për të mirëmbajtur trupin. Dhe kjo nuk ndikon në prishjen apo jo të dietës tyre? Absolutisht. Këto janë suplemente 100% bimore, nuk kanë aditiv ushqimor, nuk kanë aditiv as konservant dhe as sheqer në të tepruara që mund të na ndikojnë edhe tek dieta ketogjenike. Ndërkohë që suplementi tjetër, ose ogeni, edhe ai është si gjeli, por këtë mund ta përdorim për, le të themi, situatat kronike. Pra nëse gjelin e përdorim tani që ju e keni psuar dëmtimin, këtë mund ta përdorni gjatë gjithë kohës, në momentin që ju jeni në dijenit të një dëmtimi osteoartikular. Kështu që këto suplemente të ndoja u jap pas emisionit se cilit për konkurentëve që ti fillojnë t'i përdorin dhe të na japin edhe feedback. Më ruaj dhe mua një kuti doktoresha se do e që rudat me kolagjen edhe do reguloj kërcet që më kërcasin dhe mua, sepse gjithë dhe na kërcasin në dhe në kockat. Me gjitha dhe, falenderit shumë për gjithë këto që bëm për ne doktoresha duke u kujdesur në maksimum për se cilin prej ushqimeve, por edhe për suplementeve, se në të gjithë kohë janë shumë të domosdoshme. Si ka qenë stërvitja juaj që na jeni lodhur? Servidja ka qenë shumë e mirë, shumë e fort. Ty të shoh shumë të motivuar, ti nuk e le asë një dit, apo e? Nuk e di, më ka kap qefi të shi. Ka kap qefi, dhe kam përshtypjen se qefi shpërblehet në fund, apo e? Po, po. E dhafë, kur shoh ka peshore të motivuar, sa më shumë këra. Po edhe servidja nuk është është monotone, çdo dit ka nga i gjotë re, dhe me që i kam dhënë fjallën për shëndet gumën, e kam kundërshtarin tim, po... Jo, jeni kundërshtarë, ja se ka një histori shumë interesante mes instruktorit të palesrës, të CrossFit 21 dhe Denisit. Sepse Denisi është me Tiranën, ndërsa instruktorit palesrës, Guma, gjithashtu edhe unë do bëhem me Partizanin, vetëm që t'ja prishim, vetëm që t'ja vëm bastë me Denisit. Si do t'ja vëm bastë? Që si fitu Tirona, du jo qit mjë, po qit di. Po këtu përbën kompromis me mua? Po e vëke basën me Matin. Po aki dhe ti basën. Do më të ti do qit di në qofë se nesër fiton Tirona, apo e? Po. Po në qofë se fiton Partizani do të da pranosh sfidën? Po. Oke, unë sfidën nuk ka për publike se më duhet ta mendoj, por bas ti pranohet, djallë. Shumë bukur. Shumë bukur? I jemi, ja. Para kamrave, më registru qdo që. Mirë të shoj. Nëse fiton Tirana dhe lejnë, ti do kesh një cheat day gjithë ditën, po fitoj Partizani e pësaj, më lërë të mendoj mua për sfidën, dakor? Po do pranosh? Po, për jakme të publike. Mirë. Me ty, Edvi, si do ja bëjmë seriale? Dojim gitarës. Por e këtë që ka për të qenë për gitarën? Ty të përqenë të luash në instrument? Paka shumë, po. Që ka këtë punë në fiqë? Ku ka fiqë të një? Do thoshte Gjinua, të 14 vjeç dëndër. Do në premtosh që do fokusohet më shumë të stërvitje javës se vjen? Sepse këtë javë kam përshtypjen që edhe prej gjurit, po edhe prej gjërave tua, nuk është se ke qenë shumë rigoroz, ose të pak të nuk e argjuar shumë energji. Jo, e se të doja. E se të doja unë. E kam pas gjurë në shumë frikë, se mos e dëmtoj ma shumë. Dhe mirë bënë, dhe mirë bënë që e mbanë pushim për të takëm. Ndërkot, do shojmë dhe peshat e gjithë e cili, sepse fakti që nuk ka bërë stërvitje shumë, nuk do të thotë që nuk ka humbur, se aji është shumë shëmbullor, që zi është si plumë. Shojmë se sa keni humbur. Si plumë ishë një 60 kg. Ta nisim e Edvi? Po, pa tjetër. Edvi ka rënë 2.4 kg këtë javë. 2.4 kg dhe shkon në 162.2. Bravo, Edvi. Ndërkot, Denisi? Denisi ka rënë 3.3. Jore. Bravo. 151.7 shkon Denisi. Dhe kështu ka përsërisht vëndin e parë për këtë javë,
Denisi, urime Denisi. Faleminderit. Na dolloi fort më regjinë. Në zonë të bëhë. Prandaj do të qitë mirë. Edhe kam përshtypjen që meritojnë, meritojnë edhe ne të çohemi për kur mbylljen, ftojmë të gjithë konkurrentët të cilët ishin me ne. Kjo është durata jote i dashur, mund të thohet nga Bisi TV-a, është një pati postur që do të ndihmoj shumë të rish drejt. Jeni miqtë mi jeni, e aty këtu. Po, lumbi paqes. Ne edhe ka dhejtë plumët fara, që në pahajtë. Nuk e di se si, na ka bashkuar ky program, le timi kjo rubrik në emisionin në shtëpinë tonë, jemi bërë miqë shumë të mirë me njëri tjetërin, dhe jam shumë i lumtur që ju kemi, që motivojni nga njëri tjetëri, që për punën e mrekullueshme gjithashtu Matina që bëm bashkë me Fit Foodin, dhe do t'ju bëjmë deri në 10 orë, Miss Shqipëria të gjithë. Mister, pa tjetër. Shihemi pas pak ka reklamë.